Televizionul se ndërruar mi mbrëma, jeni me edicionin qëndror të lajmeve këtu në Radio Televizionin Preshevë, fillimisht ju informojmë me ngjarjet dhe aktualitetet ditore. Kryetaria e Kuvendit dhe Fondit Humanitar vizitojnë familjen Jonuzi në Bukurac dhe ndajnë gjëra ushqimore. Gjendja momentale e kultura vjeshtore është e kënaqshme, thotë Qenan Daliu. Preshova Winterfest, adrenalin dimrore në komunë të Preshevës. Edicionin informative filloj me ngjarjet dhe aktualitetet që kanë bëjnë me vendin tonë. Pas raportimeve të Radio Televizionit Preshevë mbi gjenjen e vështirë ekonomike të familjes Jonuzi nga Bukuroca, sot kryetaria e kuvendit Ardita Sinani dhe kryetari i fondit humanitar Ruhan Kamberi kanë vizituar këtë familje ku i kanë darë gjëra ushqimore dhe higjienike. Dy zyrtarët komunal kanë thënë se do të përcjellin këtë familje që së do pak t'i zbusin gjenjen e vështirë ekonomike. Kronika e përgatitur nga kolegu jon Hasan Hasani. Kryetaria e kuvendit Ardita Sinani e shoqëruar nga kryetari i fondit humanitar pranë komunës së Preshevës Ruhan Kamberi kanë vizituar sot familjen Jonuzi në Bukuroc. Kryetaria e kuvendit ka dëgjuar nga afër hallet e krye familjarëve. Këta sot rritetet në kam pa gjendjen tonë, a ditë në kartë kesh edhe mjë thonën se... Për momenti ushqimi e këtu drua kia po... Me ta thonë drejtë më shumë qef mjë për avokë se mjë pak në shkollë. Ta thonë drejtë në kartë kesh edhe mu shpëri a ditë për e kamerane. Për me ta thonë drejtë më shumë qef për avokë se sa mjë pak. Për familjen Jonuzi, tashmë është duku zhvilluar aksioni për ndërtimin e shtëpisë. Iniciativë të që për udhe që faton Sulejmani. Kryetaria kuvendit ka premtuar që këtë familje do të ndihmoj edhe për mes projekteve bujqësore, pasi familja Jonuzi deri më tani janë munduar që kafshatën e Bukës të asigurojnë vetë, por mosha e krye familjarit ka bërë që të rezikohen ekonomikisht. Ne si pushtet lokal nuk i kemi mundësit apo kapacitetet tona, për me ato me cilat disponojmë, do të bëjmë çdo gjë të mundur që të vim ndihmë familjeve të këtila që ka nevoj për ndihmë. Unë i përshëndes edhe iniciatorët në basi lokalit të Bukurosës dhe patonë Sulejmanin me cilin kam bërë këtë aktivitet, kam bërë një iniciativ të tilë. Unë bëj apel edhe të gjithë bashkë qytetarët e komunës Preshevës edhe ata që gjinden edhe në diaspor, që këto familje që kanë nevoj, që janë në rastet të veçanta, të ndihmohen, të grumbullohen, të mirë iniciativat të tila, dhe të mos të lëmë në këto kushte të mjerueshme. Mu më le për shtypje zotria i shtëpis, se është një njeri fisnik me cilin është shumë modest dhe kërkon që me mundësit e veta, me kapacitet e veta, cilat i disponon të mirët me bujësi, me blektori dhe nuk kërkon në ndihmë nga ne, por iniciativat e tila për t'i ndihmuar këta njerës fisnik, edhe pse dëshirojnë që vetë me mundin e vetë t'i vi ndihmë familjes vetë, kjo na jep neve një vullnet që t'i ndihmojmë edhe më tepër. Ndërsa ne si pushtet lokal, pavarësisht që në tardhmen edhe përmes subvencioneve në bujqësi, personave të tillë duhet t'i ndihmojmë, të konkurrojnë dhe me të vërtetë meritojnë të përfitojnë subvencionet nga bujqësia për blektori dhe për gjërat të tilla dhe të mos lihen anash njerëz me cilët dëshirojnë të punojnë. Kjo livri të qelë është. Që këtu kjo qërë? Qështu aja poshtë? Këtë është të kresë. Dërsa familjes Jonuzi, Fondi Humanitari Komunës Preshevës i ka ndarë paketa ushqimore e higjienike. Fondi Humanitari Komunës Preshevës me prezencë sonë në vendin e ngjarjes do të ndihmojë të rasti me të vërtetë shumë i ndeshëm. Shumë i ndeshëm është për arsye të mjerosh me të mund të themi kësit. Mirë po, mundësi tonë e në të tila. Është momenti i fundit, po do të ndihmojmë me gjëra ushqimore. Aksioni për grumbullimin e mjetëve për ndërtimin e shtëpis familjes Jonuzi është duke vazhduar dhe mëtej, ndërsa të gjithë ju që dëshironi të jeni pjesë e këti aksioni, kjo është gjirologaria bankare. RS 352-059-031-021-0-36-344-0. Me përmirësimin e kushteve klimatike, me njerë pritet të nisë ndërtimi i shtëpisë re për familjen Jonuzi nga Bukuroca.
Gjendja momentale e kulturave vjeshtore të mbjellura në fushat e komunës së Preshevës është e kënaqshme duke u bazuar me lagështitë mjaftuar të tokës. Ka thënë kështu për Radio Televizionin Preshevë drejtori i kooperativës bujqësore në Preshevë Qenan Daliu. Edhe lagështia e tokës, sipas ekspertëve të agronomisë, është e mjaftueshme për zhvillim normal të kulturave bujqësore me që ka patur rreshtje të konsideruara të borës. Gjendja momentale e kulturave vjeshtore të mbjellurat në fushat e komunës së Preshevës është e kënaqshme, sa duket duke u bazuar çdo herë në lagështitë mjaftuar të tokës, ka thënë kështu për Radio Televizionin Preshevë, drejtori kooperativës bujqësore në Preshevë Qenan Daliu. Bazë të vërtetimeve tona në teren duke parësuar se ato kultura vjeshtore të cilat janë mbjell në afatin optimal kanë qenë të përgatitura për temperaturat e ulta. Kurse ato kulturat vjeshtore të cilat janë mbjellur mbas afatit optimal Nandor nuk kanë mund të përgatiten ashtu sa duhet për shkak se aty për të përgatitur këto kultura vjeshtore konkretisht kultura gruaj duhet të bëhen disa procese fiziologjike faktikisht biokimike ku hidrata karboni shndron në sheqerin dhe sheqerat që më të qëndrueshme ndaj temperaturës të ulta këto kanë qenë pak të dëmtuara duke po të parasysh se gjatë nandorit dhe dhjetorit kemi pas ngrica të ashtu qytura të thata pa bordha këtu ka ardhur te Dertë dëmtimi i organëve mbitoksore, konkretisht i kërcjellit dhe i gjedhit. Si pa Zotit Daliu, temperaturat e ulta që kanë mbretruar këto ditë në vendin ton, ishin në faze vështirë edhe për mbjellat vjeshtore, sepse ulja e temperaturave ekstreme bën dëmtimin organeve të bimve toksore. Për të dhënë rendimete më të larta për të mundur ta kompenzojnë këtë dëmtim, ishte propozuar që në fillim të mars të bën fund të shkurtit mirë të intervenojnë me plerar zotik për të mundur të kompenzojnë këtë dëmtim dhe për të mundur të zhvillohen në mënyrë më të suksesshme gjatë zhvillimit të fazave më të qeshme të kulturave vjeshtore për të pasur një rendiment të kënaqshëm. Edhe lagështia e tokës, sipas ekspertëve të agronomisë, është e mjaftueshme për zhvillim normal të kulturave bujqësore, me që ka patur rreshtje të konsideruar të borrës. Lagështia e tokës është e mjaftueshme duke patur parasysh se gjatë tetorit dhe nëndorit ka pas një sasi e madhe lagështie deri në 100 ml 1 m katror në formë të shijit dhe kjo sasi e borës të kone fundit që të kara premton se në fillim gjatë vegetacionit, gjatë pranverës, ka me pas lagështi të mjaftueshme për zhvillimin normal të kulturave bujqësore. Edhe informacioni tjetër është që ka të bëjë me sezonin dimror, edicioni i dytë Preshevë Winterfest organizohet në fshatin Corotis komunës Preshevës dhe është një prej manifestimeve më atraktive dimrore në këtë rajon. Si pas organizatorit, do të ketë gara skimi, muzik, grill, pjesi dhe shoqëri në mes të rinjve. Edicioni i dytë Preshevë Winterfest organizohet në fshatin Corotis komunës Preshevës dhe është një prej manifestimeve më atraktive dimërore në këtë rajon. Si pas organizatore, do të ketë gara skijimi, muzik, grill, pije, si dhe shoqëri me strinjve që vinë nga vende të ndryshme, ndërsa mjetet e grumbulluara nga ky aktivitet do shpërndahen për bamirësi. Ky organizim bëhet në qendrën e skijimit në fshatin Corotis, duke filluar nga ora 11 më datën 14 janar, dhe organizatori ka ftuar që t'i bashkangjiteni kësaj adrenaline dimrore. Vazhdim të nderuar teleshikues, shohim se cilat janë lajmet kryesore nga rajoni. Lideri Aleancës për Armërinë e Kosovës, Ramush Radina, i është liruar nga ndalimi policor. Gjykata në Kolmand Francës, pas shqyrtimit dokumentacionit për rreth një orë, ka vendosë që Radinaj të lihet i lirë me kush që të mos dalë nga Franca dhe të lajmërohet tek autoritetet dyherë në javë. Ish kryeministri ishte ndaluar një javë më parë nga autoritetet franceze në bas një urdhër arresti lëshuar nga Serbia. Bora e rënë në Tiranë ka paralizuar trafikun këtë mëngjes, prania akullit në rrugë ka bërë që shumë drejtues automjetesh të lëvizin më nga dalë ndërsa në jo pak raste makinat kanë rrëshqitur në akull. Në gjitha rrugët ka prania akullit dhe mungesa e kripës në to ka shkaktuar probleme mjaftë të mëdha në komunikacion. Gjatë javës së parë vitit 2017 janë raportuar 8067 rastet gripit, e cila është në rënje prej 14.9% në krahasim me javën e kaluar, kur kishte 9.48 raste të raportuara në Republikën e Maqedonisë. Por pavarësisht nga ulja e numrit përgjithshëm në rastet e raportuara të kësaj jave, kaloi kufirin e të smurve nga gripi në Maqedoni. Në sezonin 2016-2017, numri përgjithshëm i rasteve të gripit ishte 23.823 me një incident kumulativ prej 1.152 për 100.000 banor.
juftuit për cjellin prashkimin e motit për ditën e nesërme. Ju rikujtojmë edhe një herë temën që kemi përzgjedhur për këtë edicion informativ. Kryetaria e Kuvendit dhe Fondit Humanitar vizitojnë familjen Jonuzi në Bukurac dhe ndajnë gjëra ushqimore. Gjendja momentale e kulturave vjeshtore është e kënaqshme, thotë Qenan Andaliu. Preshova Winterfest, adrenalin dimrore në komunën e Preshevës. Të nderuar televizionistë, kjo ishte e tërës e përket edicionit qendror të lajmeve për ditën e sotme. Ne ju ftojmë që qëndroni edhe më tutje me programin ton deri në orën 22. Miru pafshim.